Dita e para aplikimit për të përfituar kompensimin financiar për vitin 2008, i ka gjetur zyrat e agjensisë së kthimit dhe kompensimit të pronave me një 12 madhe personash të interesuar për të dorëzuar dokumentacionin që nevojitet, edhe pse afati i vendosur me vendim të Këshillit të Ministrave për të bërë aplikimin është 30 ditë, duke filluar nga sot dhe deri në datën 3 dhjetor, duket se ish-pronarët kanë nxituar të jenë të gjithë të parët për të plotësuar formularët apo dorëzuar dokumentat e kërkuara. Kriteri kryesor për të përfituar kompensimin financiar është vendimi i komisioneve të kthimit dhe kompensimit të pronave për njohjen e titullit të pronësisë. Sa më i hershëm të jetë ky vendim, aq më e madhe është edhe mundësia për të përfituar nga fondi i parashikuar për kompensim për këtë vit. Titujt e parë të pronësisë për të shpronësuarit datojnë në vitin 1993. Është viti i parë që aplikoni për kompensim? Është viti i tretë. Edhe po të njëjtat procedura dhe më shumë se 20 veta s'kan marrë 3 vjet rreshtje po bëhet. Se di. Vendimi juaj çfarë viti është? 96-s. Është viti i dytë ky. Shpresa se do të kompensojnë. Shpresa vdese fundit gjithmonë. Asnjë s'ka marrë dhe shprehet të parë që po aplikoj. Të shikojmë çfarë do marrë. Për të katërtim vit, fondi vendosur për kompensimin monetar të ish-pronarëve është 500 milion lek, ndërsa sipërfaqja që kompensohet është deri në 200 metër katror.